Nesër në Berlin do të mblidhet takimi nivelit të lartë I procesit të Berlinit. Procesi I Berlinit nisi me iniciativën e kancelares gjermane Angela Merkel në vitin 2014, ndërkohë që këtë të njëjtë drejtohet për herë të parë nga kancelari Olaf Scholz. Në takim pritet të diskutohet mbi bashkëpunimin mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Kosovës, Serbisë, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Do të kemi një komunikim tani me kolegun Ergjys Gjençaj, I cili ndodhet në Berlin. Ergjys, përshëndetje, çfarë pritet të ndodhë ditën e nesërme dhe ku pritet të jetë fokusi I takimit në Berlin? Edhin mërëmbrëma, si të mërëshatë dhe ju, nesër është takimi I nivelit të lartë, në funksion për procesit të Berlinit, një takim I cili mërë një rëndësitë dhe të shantë në funksion të gjithë projektit iniciuar në vitin 2014 nga kancelaria e kohës Angela Merkel, është takimi I parë I procesit të Berlinit që drejtohet nga kancelari Olaf Scholz. Një takim I cili do të fokusohet tek bashkëpunimi midis vendeve, 6 vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Serbisë, Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Do të mbulojmë të përmendim vetëm disa nga elementet kryesorë të agjendës së ditës së nesërme pra të takimit të nivelit të lartë, I cili do të nisë në orën 9:15 minuta, mëngjesin e nesër në orën 9:15 minuta. Me fjallën e hapjes që është kancelarit Olaf Scholz, që do të pasojë me fjallën përshëndetjes nga ana e Presidentes së Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, dhe më pas një fjallë nga Kryeministri I Shqipërisë, Edi Rama. Në takimin do të vijojë më pas me diskutime për sa I përket bashkëpunimit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe do të ketë më pas nënshkrimin e tre marrëveshjeve të rëndësishme të cilat kanë të bëjnë me lëvizshmërinë e qytetarëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Marrëveshjet që kanë të bëjnë jo vetëm me lëvizshmërinë, por edhe me njohjen e diplomave, por edhe me mundësinë e punësimit të disa profesioneve mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, si mjekëve apo inxhinierëve. Në fund të këtij takimi të nivelit të lartë, do të ketë konferencë për shtypë mes kancelarit gjerman Olaf Scholz, të presidentit së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kryeministrit Edi Rama. Është një takim I cili ka një vlerë të veçantë, nisur nga fakti se do të vijohet pa mbështetja e jo vetëm Berlinit të zyrtarit qeverisë gjermanisë, por edhe të Komisionit Evropian për zhvillimin ekonomik të vendeve të Ballkanit Perëndimor, gjithmonë në funksion pra zhvillim ekonomik që shkon paralelisht dhe në funksion të integrimit të Europian të 60 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ergjys, faleminderit. Faleminderit.